Get ready. Të dashur dëgjues, jeni sërish në Radio Kosova në intervistë me Ministren e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. I nderuari ministër, siç e përmendët edhe ju, punën tuaj gjatë këtij mandati e keni konsideruar si shumë të suksesshme me implementimin e shumë projekteve. A mund të na flisni më shumë rreth këtyre projekteve? Po, është vërtet që gjatë këtij mandati kemi implementuar projekte të shumta, por një ndërta ka qenë edhe krijimi vendeve rekreative, si ndërtimin e parqeve, ndërtimin e hapësirave sportive, së dhe një ambient më të pastër për qytetarët. Kur? Këtë shekull apo shekullin tjetër?